dhe shpresojmë që dikush dikën ta godasim në shenjë në aspektin e mirë të fjalës për ta udhëzuar dhe për ta drejtuar në rrugën e Zotit. Atëherë unë kam një pyetje, pasi që dua të di se a ka dallime në trashëgimi në Islam. Për shembull, djalë, vajzë, djalë, babai trashëgon pasurinë djalit, po jo vajzës apo dikujt tjetër. Si është e mundur në Islam të ndahet trashëgimia, si ndodh zakonisht? Në Islam janë gjërat në Kur'anin famlar, po edhe në domethënë në hadithet, në trashëgimin islame, në fikun e jurisprudencën islame, pra janë gjërat e definuara nga dietarët edhe që kanë studiuar ajetet e Kuranit edhe hadithet edhe jetën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Sigurisht që tendarja e trashëgimisë do të hyjmë direkt pranë temë. Mashkullit i takojnë 2 hise, kurse femrës i takon 1 hise. Tash shtrohet pyetja, a është ky diskriminim ndaj femrës? Prandaj desha me pyet. Nuk është diskriminim, pse? Ka shpjegim edhe kjo pjesë. Femra martohet. Pra lidhet me atë djalin që i ka marrë 2 hiset e shtëpia atje, edhe i dojnë që ato hiset bashkë edhe i plotësohet hisja e saj, kupton? Edhe nuk jetë me i keq. Kështu që ajo quhet miras, te femra quhet miras. Domethënë pjesa që i takon femrës është një pjesë që e merr te prindërit e vet. Këtu në viset tona shqiptare, në disa vende fatkeqësisht idetë maskiliste, fanatike e kanë shtyp femrën. Kjo nuk guxon me ndodh në Islam. Në Islam femra ka një privilegj shumë të lartë, për shkak se është një surja Nisa që flet për gratë. Pejgamberi Muhammed alayhi salatu wassalam ka treguar se më shumti që meriton respekt është nëna, pastaj edhe babai. Por ka thënë 3 herë nëna, ka theksu për shkak se femra është një botë më fragjile, më soft edhe më ndjeshme. Edhe kështu që ne si meshkuj i kemi amanet, dhe thotë femra është amanet, dhe duhet kemi kujdes në relatat edhe emocionale, sepse femrat kanë më shumë ndjenja, amësia, domethënë te nëna është e mbeshur më shumë, dhe mirasin pra jo me përjashtu fëmijën me thonë tash kjo martu e tash s'ka kurrë hiset e na. Nuk bën ashtu, është qasje e gabuar. Në Kur'an i takon pra pjesa e vet, është një pjesë që i jepet femrës nga prindrit, pastaj merret mehri tek burri kur të martohet, poja në historisë se pasuria që burri ka drejt me, pra të drejtat e gruas janë që gruaja të ketë banim, të ketë ushqim nga ona e burrit po flas. Pra kur martohet, burri do t'i siguroj banimin, ushqimin. Ja ka drejtën, po. A ka drejt me punu, për shembull, gruaja kur martohet te burri, fjala që është thot dikush që për shembull si të vjen këto s'ki nevojë me punu ose diçka tjetër, a unë e mbaj ose a ka drejt ajo me punu? Ka drejt me punu. Gruaja në Islam. Po, ka drejt. Hatixha, kush ka qenë? Ka qenë gruaja e Muhamedit alayhis salam. Po. Biznesmene e shumë e suksesshme. Në momentet kur Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka qenë i pa përkrahun, e ka përkrah Hatixha moralisht edhe financialisht. Ka qenë një biznesmene e jashtëzakonshme. Hatixha ka qenë edhe e pastërt, shpirtërisht, mendrisht, ka qenë një besimtare e përkushtuar në rrugën e Zotit. Dhe femrat sot duhet ta marrin shembull jetën e historinë e Hatixhës. Femër e pastërt, e moralshme, e drejtë, e sinqert, po edhe tregtare dhe biznesmene e suksesshme.